Mbrëma të gjithë ju shikues të emisionit tonë kulturore Kapia, arkitektura dhe gratë është ajo që kemi zgjedhur për të diskutuar, për të folur sonte. Gjithmonë kur flitet për rolin e gruas, në një fushë të saktuar, ekziston frika dhe ndrojtja të paktën nga ana ime, se mos bie në një lloj patetizmi dhe se mos nuk ekzistojnë argumentat e mjaftueshëm për të folur për kontributin real të grave. Por, kur kemi në dorë një bilancë, kur kemi në dorë argumente, kur kemi në dorë një kërkim, kur kemi në fund një vlerësim dhe një çmim, siç është çmimi për arkitekturën, gjërat fillojnë edhe qartësohen edhe bëhen më të thjeshta për t'ua treguar njerëzve vërtet këtë rol që kanë dhënë gratë në arkitekturë. Në 8 mars, urbanistët e Shqipërisë, Unioni i Urbanistëve dhe Planifikuesve të Shqipërisë, bëri një vlerësim që nuk ishte ndodhur më përpara, vlerësoi karrierat e 4 grave, 4 femrave në botën e arkitekturës. Ato janë Valentina Pistoli, e cila nuk është më, nuk jeton më, Vera Bushati, akademike, Doris Andoni dhe Rudina Toto. Dorisi më shumë në hartimin e ligjeve dhe në çështje që kanë të bëjnë me strehimin social, dhe Rudina Toto si planifikuese, profili spikatur më shumë pas viteve 90. Edhe njërë faleminderit shumë që jeni sot këtu, doja ta filloja me një pyetje shumë të thjeshtë. Ekziston opinioni që gratë nuk janë dhajtë të zonja për të marrë me këtë profesion, me arkitekturën, sepse ato japin subjektit më shumë emocion se gjduhet. Sa të vërtet ka për ju në këtë opinion? Faleminderit për ftesën njëherë dhe lidhur me pyetjen që ju bëni, është ndoshta e vështirë që t'japësh një përgjigje, sepse unë do thoja që emocionet në arkitekturë ndoshta janë më të nevojshme se në profesione të tjera. Dhe nuk besoj që emocionet e tepërta bëjnë pengesë për projektimin. Përkundrazi, ato mund të çojnë në një frymëzim arkitekturor, në krijim të ri. Megjithatë, ka një lloj lidhje historike, tradite, që bën që fusha e arkitekturës, e cila është e lidhur ngushtësisht me ndërtimin, të shihet pak si domeni i seksit mashkull, pra i meshkujve, jo vetëm në Evropë, edhe në Shtetet Bashkuara të Amerikës, rreth 43% e studentëve të arkitekturës janë femra. Por në fakt, përqindja e femrave që kanë kompanitë e tyre apo që udhëheqin grupe projektimi, është shumë i pakët, shumë i vogël, është diku ke 10, 12, 13%, dhe kjo është në një farë mënyrë reflektimi i shumë faktorëve që ndikojnë në këtë. Pra, kur vjen puna në kantier, kjo diferencë bëhet edhe më e thellë. Bëhen janë edhe më të pakta ato që e zbatojnë. Puna nuk ndodh vetëm në kantier, sigurisht puna e kantierit është ndoshta nga më të vështirat. Dhe përballja, si thua, gjinore aty mund të jetë edhe më e fortë akoma ose më dukshme, më saktë do thoja, po puna dhe vështirësit ndodhen edhe në studio kur punohet, edhe kur punon në politikë, puna me cilën ne merremi për shembull na angazhon edhe me institucionet qeverisës edhe me grupet politike dhe duket edhe aty përballja brenda profesionit ton femër mashkull. Unë do thoja që është shumë i vërtet fakti që në universitet për shembull në Polis vihet re që numri i studenteve femër, i studenteve është më i madh se numri i studentëve dhe madje mund të them që janë edhe më të mira në mësime, shumë sistematike, shumë të talentuara, ka një lloj problemi dhe vështirësie në momentin që mbaron shkolla dhe duhet futen në profesion, për arsye që kanë të bëjnë deri diku dhe me familjen, është gjithë sistemi shoqëror që ne jetojmë, është i tillë që si thua e bazon familjen tek roli i femrës. Në fakt duhet të jenë rolet barabarta, të njëjta, kontribute të njëjta mes femrës dhe mashkullit, por ja që femra merr më tepër. Dhe lidhje me atë emocioni juve si ju rezulton? Emocioni pajtohet me Dorisin për faktin që arkitektura ka nevojë për emocion. Dhe ne kemi këtu një shembull shumë konkret, është gjithë rryma e modernizmit, të cilën edhe në Shqipëri kemi pasur përmes formës realizmit socialist, domethënë, po ka qenë në Ballkan, ka qenë në botë kudo, ka qenë një nga rrymat shumë interesante, po dhe shumë të ftohta. Nëse nuk i ka mbijetuar kohës, është pikërisht për ftohtësinë. Një, dhe për faktin që promovon të unin në arkitekturë, për arkitektin si zoti hapsirës, arkitekti si zoti i qytetit, dhe pikërish për këtë arsye nuk kam bjetuar, sepse arkitektura dhe planifikimi,
ose qytetbërja kanë nevojë për për emocione. Në fund fundit arkitektura është edhe art, është edhe krijim, është edhe frymëzim dhe atë frymëzim ti nuk e gjen thjesht në ato 8 orë punë, por e gjen edhe jashtë saj dhe të duhet në çdo moment të jesh i gatshëm që atë që të vjen, atë frymëzim që ti ke në atë moment, të kesh mundësi ta materializosh. Rudina, në momentin që po flistet për marrjen e çmimit në 8 mars, tha të diçka që më troqë vëmendjen, që okay, një grua mund të arrijë këtë balans, pra midis familjes edhe profesionit. Po a është e kënaqur pas kësaj? Pasi arrin balancën? E parë punës në njerëzit jemi qenie dinamike. Domethënë, balanca nuk duhet parë si diçka statike që arrita sot dhe kjo do vazhdoj të jetë e njëjta nesër pas nesër. Pra krijohen çdo ditë ekuilibra të rinj. Dhe kjo do të thotë që ne çdo ditë jemi duke kërkuar nga vetja për të krijuar marrëdhënie që na bëjnë të ndihemi të plotësuar vetë personalisht, në nga pikpamja profesionale, por në të njëjtën kohë të ndihemi të plotësuar edhe në atë çka i japim familjes. Për këtë balancë kanë fjalën dhe kjo lloj balance arrihet vetëm duke pasur një marrëdhënie të shëndetshme brenda familjes, marrëdhënie femër-mashkull shumë të shëndetshme, të dyja palët marrin përgjegjësitë në mënyrë të njëjtë përballë familjes, përballë fëmijëve dhe respektojnë, si të thuash, punën dhe profesionin e njëri tjetrit. Duket kështu si një diskutim shumë i thjeshtë, por në fakt është shumë thelbësor, sepse nga kjo varet pasaj sa arrim ne femrat realisht të gjejmë ato orët e gjata të punës që t'ia kushtojmë profesionit. Ne kemi u duar dhe këtë libër të projektosh për të jetuar, që është një arkiv mjaft i mirë për rreth 122 gra arkitekte konstruktore deri në 90-të. Deri në 90-ën. Rudina nuk përfshihesh këtu. Dorisi po. Arsyeja pse thash jo, ishte jo për përfshirjen tonë, sesa për faktin që ka qenë edhe një stil ndryshe të projektuar edhe të bërur i qytetit deri në 90-ën dhe ka ndryshuar komplet mbas 90-s. Më pëlqeu shumë diçka që Vera Bushati, e cila është kujdesur për këtë botim dhe ka shkruar edhe parathënien e këtij katalogu, thotë: në lidhje me parajgjykimet që ka opinioni ndaj grave arkitekte, kur qëllon që bëhet një prezantim i një gruaje arkitekte, është njerëzit e kanë në majë të gjuhës edhe pyetjen: studioja është e juaja apo e keni hapur së bashku me burrin? Pyetja është: a e ka pranuar industria e arkitekturës autoritetin e gruas arkitekte? Nëse mund ta quajmë industri të arkitekturës atë që ekziston, që operon në Shqipëri. Unë do preferoja të mos thoja a jemi pranuar ne, sesa të thoja që ne kemi krijuar vetë hapësirën tonë. Në të gjitha studiot preferohet të punësohen femrat pikërisht për aftësinë që kanë për të balancuar shumë midis kreativitetit dhe strukturës. Doris, ju ka qelluar që a bëjnë këtë pyetje? Nuk më ka qelluar të ma bëjnë këtë pyetje, por unë do thoja që nuk ka qenë një rrugë e lehtë për femrën që të çajnë në këtë profesion. Ka pasur një ndryshim thelbësor me promovimin e arkitekteve të njohura, sidomos ikona e grave arkitekte ose ajo që përfaqëson më mirë nga të gjithë gruan arkitekte të suksesshme Zaha Hadid, por nuk është e vetmja. Ajo mbahet si figura model i arkitektes të suksesshme, por duhet kemi parasysh që kjo ka ndodhur vetëm mbas shekullit 21. Me thënë, mbas viteve 2000 ka ndodhur që gratë marrin një pozicion të tillë në arenën ndërkombëtare dhe të jenë kontraktore një lloj si edhe meshkujt. Nuk e di sa njerëz sa shqiptar mund ta dinë që 15 kaçin e ka projektuar ose grupin e punës për projektimin e këtij objekti simbol e ka drejtuar një grua. Po, edhe Valentina Pistoli. Sigurisht. Nuk e di atë arkitektja deri para disa viteve. Arkitektja e parë dhe një nga arkitektet më të talentuara që ka dhënë një kontribut i jashtëzakonshëm në përgjithësi në projektimin e veprave të ngjashme në disa qytete të vendit. Po. Është përsëri kthehen faktit që është disi fenomen shoqëror. Grat janë ato që përgjithsisht prodhojnë një ide, bëjnë punën, krijojnë dhe përgjithsisht i tillë është fenomeni shoqëror dhe pse nuk më pëlqen ta pranoj, po meshkujt janë ata që pastaj e përshfaqin, i bëjnë PR-in, e shesin. Në një farë mënyre femrat janë heronjt e heshtur në këtë. Çfarë do personi tek paraardhësit tuaja, të cilat kanë punuar në një sistem tërësisht të centralizuar ekonomik dhe ku lëndët teknologjike, materialet e ndërtimit nuk ju krijonin mundësi që
të bënin ndoshta diçka më të mirë ato që ato do donin brenda kufizimeve ku kam punuar. Unë në fakt kam punuar në atë periudhë dhe më thënë pjesën time të projektimit të profesionit tim si arkitekte unë e kam ushtruar gjatë asaj periudhe. Dhe Doris, atëherë për kujtesë të shikuesve, janë gati 9 objekte midis viteve 79-89, ku ju keni marrë pjesë si bashkë... 85, se atëherë kanë filluar punën. 79-a është këtu. Hotel Dati nuk e kuptoj pse e kam vënë si bashkautor. Jo, ajo është... Mos ndoshta është rikonstruksion? Është rikonstruksion që është bërë në vitet 90, në fillim viteve 90. Dakor. Doja të kujtoja, me që është një objekt shumë i njohur, që një nga veprat si bashkautore e juaja është kompleksi i pishinave në Tiranë. Dhe ka sepse është nga... një vend të cilin e gëzojmë sot e gjithë ditës. Ka qenë një nga objektet e pare që kam projektuar bashkë me autor të tjerë dhe ka qenë një eksperiencë e jashtëzakonshme sepse për herë të parë projektoj një objekt me përmasa të tilla, objekt sportiv me përmasa të tilla. Nuk kishte njohuri për teknologjinë, për materialet që duhet përdoreshin dhe njëkohësisht norma sepse pishinat duhet të ishin të projektuara edhe me përmasa olimpike. Sepse mendoj që atje do të zhvilloheshin edhe gara olimpike, kështu që si pishinat, ashtu edhe ajo pjesa e trampolinës, janë të gjitha të projektuara me përmasa olimpike. Kam pasur edhe fatin që të punoj në një institut projektimesh, i cili ishte vazhdimisht i përditësuar me literaturën më të fundit në arkitekturë. Ne merrnim në institut revistat më të fundit, ishte i abonuar institutin në revistat e arkitekturës italiane, L'Architettura, që hapej me editorialin e Bruno Zevit, një nga zërat kritik më të dëgjuar, jo vetëm në Itali, por në të gjithë botën. Vështirësia dhe njëkohësisht ajo që unë vlerësoj tek kolegët e mia të asaj kohe, ishte pikërisht ajo forca, guximi për të konfirmuar në fushën e projektimit dhe kemi pasur arkitekte shumë të dëgjuara, të cilat kanë projektuar vepra që i kanë rezistuar edhe kohëve. Prandaj ishte shumë e vështirë që të mbajë të ruajë një balancë midis asaj që ti dëshiroje të realizoje, por njëkohësisht edhe Kosove, sepse çdo gjë duhet bërë brenda Kosove minimale që alokoheshin ato kohë për objektet e arkitekturës. Rudina, edhe pse ju i përkisni një brezi tjetër të arkitekteve dhe planifikuesve urban të pas 90-s, gjithsesi në bazë të njohurive tuaja për historinë e arkitekturës shqiptare, a mendoni se fuqia e fermës shqiptare arrin të krijojë një moment kthes influenca e saj tjetër e tillë pra që të krijojë një moment kthes në arkitekturën shqiptare? Nuk mendoj që ka pasur një moment të vetëm kthese, sesa do thoja e gjithë periudha ka qenë një moment kthese. Madje një moment kthese që unë për hir të vërtetës mbas 90-s nuk e gjej më aq të fortë. Jo se nuk ka femra që smer me profesionin tani, se ka jashtëzakonisht shumë, mund të ketë edhe më shumë madje, por mendoj që përpara 90-s ato kanë sjellë një frym shumë më të fuqishme për të sjellë ndryshim nga pikpamja se si... emrat janë pas studioveve. Janë pas studioveve, faktikisht shumica e emrave, plus që hyn dhe politika në mes, pastaj që i vështirëson shumë më tepër gjërat. Po, dakor, un kam disa pyetje për këtë pikë. Keni një objekt që do ta cilësonit vërtet një objekt model për rrethanat ku kanë punuar këto arkitekte? Ne përmendëm 15 katrin, po unë mund të përmend muzeun, nuk kujtohet mirë, muzeu i Gjirokastrës, që është projektuar nga kolegja dhe mikja ime Mimoza Kroj. Ishte një projekt shumë i veçantë, sepse është realizuar në një zonë me vështirësi nga pikpamja e relievit. Nga Mimoza këtu kemi vetëm pallatin e kulturës në Vlorë. Duhet ketë si imazh, si projekt është, mendoj që ishte një nga projektet më interesante që ka realizuar Mimoza. Dhe çfarë bën të veçantë sipas jush? E bën të veçantë pikrisht lidhja me terrenin dhe njëkohësisht ajo fryma e traditës dhe respektimi i arkitekturës së qytetit të Gjirokastrës, i cili ka një arkitekturë që e vështirë t'ja përshtasësh peizazhit. Është vështirë që t'ja përshtasësh në fakt pa rënë në vulgaritet dhe pa rënë në nota
patetizmit në arkitektur. Pra, është vështirë që të kombinosh traditën me të themi me vazhdimsinë, me bashkohorën. Dhe e vlerësoj, e kam vlerësuar dhe atëherë projektin e saj dhe nuk e di aktualisht se çfarë bëhet, të them të drejtën, por e di që është rrethuar, kam përshtypjen, me ndërtime, ashtu siç janë rrethuar edhe shumë objekte të tjera. Rudina, për ju ka një objekt të veçantë? Ose ju ndoshta si fëmijë, si ere, ju e keni ndjerë emocionalisht që jeni ndodhur në një vend që ju ka bërë të ndjeni mirë? Faktikisht, edhe mosha bënd vetën në këtë pikë, do me thënë, kompleksin e pishinave që Doris i përmëndi, ka qënë një nga ato zona që unë e kam përjetuar në moshë të re. Pra, e kam përjetuar kur është ndërtuar situash dhe isha e re, dhe shkoja dhe e frekuentoja. Dhe mund të them që për mua dhe shoqërin time në atë kohë ishte diçka jashtë normales që eksistonte në Shqipëri. Në duke si diçka që s'mund kishte të bënte me rrethanat ku ne ishim mësuar të shikonim qytetin në përditshmen e vetë. Pastaj unë kam shumë vlerësim pa dyshim për Zyzhverën, profesoresh Vera Bushatin, se ne i themi Zyzhvera gjithmonë, dhe për gjithë punët që ajo ka bërë praktikisht, dhe për aftësin që ka pasur që të lidhë pjesën akademike dhe studimin historik të themi të veprës arkitektonike me punën praktike që ajo ka bërë në teren. Dhe objekti më i shumtuar, Doris e përmendi lidhjen që objekti, arkitektura duhet të ketë me peizazhin. Kur është fjala për këtë raport, Muzeu i Krujës është një nga objektet e gabuara që është ndërtuar. Nuk do më pëlqen të futesha në këtë lloj kriticizmi për sa kohë që nuk e kam ushtruar atë pjesë të zanatit. Doris, do guxoj? Personalisht nuk është se i kam hyrë ndonjëherë analizës së objekteve në veçanti. Ka shumë objekte të shumtuara. Ndoshta janë më shumë të shëmtuara se sa objektet e mira që janë ndërtuar, dhe mbase edhe kjo e bën të vështirë të përzgjedhësh një nga objektet më të shëmtuara që është, më të gabuara, po themi, më të gabuara që është ndërtuar. Mënyra se si është ndërtuar veçanërisht mbas 90-s, sepse para 90-s dihet që ka pas një uniformitet të planifikimit dhe të ndërtimit, ka pasur një form projektimi që vinte nga lartë, poshtë dhe pa, në i farë mënyre kishte unifikuar edhe pamjen e qyteteve, por ajo që ka ndodhur mbas 90-s, për mua është nga krimet më të mëdha që është bërë me qytetet, dhe jo vetëm me qytetet, por në përgjithësi me peisazhin e banuar dhe të pabanuar. Vinim para disa vitesh kur ktheheshim nga plazhi nga rruga e Kavajës, në pikën më të lartë të saj që është diku ke ish fabrika e birës, shikon një rrugë dhe një aks të gjatë që përmbyllet me malin e Dajtit. Dikur ai ka qenë një aks që vërtet ka pasur në sfond malin e Dajtit, sot nuk e shikon më, sepse ai aks është i mbi ngarkuar me ndërtime dhe malin e Dajtit nuk e shikon më. Pra, jo vetëm malin e Dajtit, por në përgjithësi aksin rrugor nuk e lexon më si të tillë. Dhe mendoj që kjo është një nga krimet më të mëdha që është bërë me qytetin, sepse një nga landmarket më të fuqishme të Tiranës është mali i Dajtit. Dhe është projektuar në mënyrë të tillë që nga çdo rrugë që vjen nga Perëndimi të kesh mundësi ta shohësh malin e Dajtit, gjë perspektivë të cilën sot nuk e shef më. Në këtë këndvështrim, një tjetër landmark i rëndësishëm është edhe xhamia në qendër të Tiranës, që praktikisht kur vjen nga akset kryesore tani ajo është e fshehur nga atje padallueshme për shkak ndërtimeve të larta që rrethojnë. Dhe është e vërtet që mbas 90-s mund të themi që ka krime në arkitekturë dhe në qytetbërje në përgjithësi. Për ta mbyllur pa vëngishtin tek një objekt, por realisht qyteti dhe forma e tij në tërësi është përçudnuar, do thoja. Për ta mbyllur vështrimin tonë në raport me të kaluarën, kujtoj dhe diçka, një opinion që po ndaja me njërin prej kolegëve tuaj ditën e marrjes së çmimeve. Opinioni ishte ky që e megjithatë, tha Artaraça, arkitekti, kur shikon këto imazhe të veprave që kanë projektuar arkitektet gra, shikon një lloj njerëzilliku. Prap shikon që kemi qenë njerëz, edhe pse ka qenë një periudhë e cila e dehumanizoi shoqërinë shqiptare, diktatura në të gjitha nivelet, edhe në arkitekturë, i dehumanizoi nga kjo pikpamje qytetet tona. Pra, të vlerësosh si njerëzillik,
si akoma më njerëzili ka të periud në raport me të sotshme, do të thot që jemi shumë keq. E po këtu i kthejmë pyetjes suaj të parë, kur thatë që femra cilin emocion në arkitektur, dhe kjo është e vërtet, sepse sa po e thatë vetë për mes komentit të kolegu tonë, që vërtet femra cilin më shumë emocion në atë që kryojnë dhe ndërtojnë. Dhe ndoshta kjo ka të bëjë me faktin që kanë një lloj aftësie shumë të mirë për të ruajtur balancat, do thoja, midis palëve dhe interesave, dhe ndoshta pse jo dhe integritet më të fortë. Ne do unë do thoja edhe tjetrën në raport me rolin e femrës në projektim, që femra në përgjithësi tenton që të shkëmbej, të krijoj grupe dhe të punoj në grup, ndërkohë që mashkullin në arkitektur kërkon që të jetë të dali uni i tij dhe personaliteti i tij, dhe në përgjithësi shoh që ka më pak bashkëpunim në rastin e arkitektëve meshkuj sesa në rastin kur grupi udhëhiqet nga një femër. Por do thoja që para 90-s nuk kryeveprat, të themi në thonjza, nuk ja vetëm të arkitekteve gra, sepse kontributi është edhe i përbashkët. Është i përbashkët, dhe do thoja që ajo që e bën atë pjesë të projektimit ndoshta sot për ta diskutuar është pikërisht fakti që kishte një planifikim, nuk kishte këtë kaotizëm që ka zhvillimi i sotëm urban në Shqipëri, gjë që e bën të ndihet ajo jo humanizmi në projektin. Ne sot përballemi me mungesën e pikave të referimit. Në atë kohë kishte pika referimi. Mund të diskutojmë nëse ishin të gabuara apo të drejta. Kjo është një tjetër çështje diskutimi, por kishte një kornizë. Ne do dimë pjesën e dytë të bisedës pikërisht për lidhjet e arkitekturës me politikën, pasi të bëjmë një ndërprerje të shkurtër publicitare. Dy arkitektet e ftuara për sot, Doris Andoni dhe Rudina Toto, si fituese të çmimit kombëtar për arkitekturën, janë sot me ne në studio. Para se të kalojmë te ky raport mjaft delikat, doja të citoja Zaha Hadid, kur ajo flet pikërisht për një natyrë të tillë, femërore, mashkullore, edhe në arkitekturë. Ajo thotë se është krijuar ideja se kullat janë për burrat, qendrat tregtare gjithashtu, ndërsa gratë mund të bëjnë mirë projekte banesash, ndërtesa publike, apo qendra të kohës së lirë. Dhe janë paragjykimet ato që i kanë shtyrë gratë më shumë drejt dizenjimit të interierve. Gratë i njohin më mirë format e interierve, por nga ana tjetër e kanë më të lehtë të merren me një klient, vetëm me një klient, se sa me korporata apo me sipërmarrës të ndërtimeve urbane. Sa e vërtetë ju tingëllon kjo? Tani, to janë perceptime, perceptime dhe të zonjës. Paragjykime, domethënë, nga këndvështrimi i një gruaje, por që në fakt burojnë edhe nga të vërteta të jetuara, me siguri të arkitektes. Mbase jo të gjitha femrat janë të angazhuara në zyra projektimi, sepse pasaj devijojnë gjatë rrugës për në dizajn, për interiere, dhe domethënë ka të vërtet brenda asaj që thot arkitektja, pavarësisht se në çmas ajo është kjo e vërtet dhe cilat janë realitetet më afër kësaj këtij opinioni. Por mendoj që ka të vërtet brenda asaj. Kjo si dështohe, nuk është e thotë. E kuptoj, unë prapë mendoj që ka të bëjë me perceptimin, ndoshta deri dikut ka të bëjë me faktin që përgjithsisht meshkujt pretendohen të kenë një natyrë më thjeshtë dhe femrat një natyrë më komplekse, po edhe këto prap janë diskutime që shkojnë për te fushës tonë gjithsesi, dhe duke pasur një natyrë ndoshta më të thjeshtë, atëherë dhe duke pasur dhe tendencë për të nxjerrë në pah unin, dhe për të vënë si thua rregullin dorën, atëherë objekte të tilla si kulla apo qendra tregtare mund të jenë objekte që e lejojnë më lehtësisht këtë paraqitje, ndërkohë që objektet e tjera realisht duan atë njerëzillokun për cilin flet kolegu ynë, dhe femra aty mund të gjendet më afër, po prapë se prapë unë mendoj që janë perceptime, jo se s'kan të vërteta brenda, po mendoj që kanë po aq kundërshti brenda. Sipas logjikës Hadit, i bie që kullat i kemi kusur nga meshkujt. Sot në Tiranë kemi shumë kulla të natyrave të ndryshme, sepse çdo gjë mbi biskate pastaj kthehet në kull.
dhe nuk i kemi të gjitha nga meshkujt, i kemi edhe nga femrat. Dhe mendoj që i kemi nga roli që arkitekti ka pasur veçanërisht mbas 90-s në shoqërinë shqiptare. Nëse mund t'i kthejmë pyetjes që ngritet pak më parë. Po. Pyetja qendrore është pse arkitektët kanë shpallur, kanë deklaruar kaq pak rezistencë ndaj politikës. Arkitektët shpesher janë bërë palë e negociatave të vogla për interesat ngushta dhe nuk po them që e kanë ushqyer interesin, por as nuk e kanë kundërshtuar atë, pra nuk kanë bërë as opozitën. Dhe kjo thjesht për arsye të pastra pragmatiste. Duhet të kuptojmë që arkitektura aq sa është art, është krijim, është shkencë, është inxhinieri, në të njëjtën kohë është dhe biznes, pra ka dhe pjesën e vet komerciale. Dhe në shoqërinë shqiptare ku ne kemi kaluar në këtë situatë super pragmatiste, me sa duket kjo e dyta e kanë nxjerrë shumë fort kokën, pra të bërit biznes përmes arkitekturës. Pastaj mos flasim tu për faktin që ne kemi pasur një ndryshim kolosal konceptual nga pikpamja e pronës. Pra ne kaluam nga një shoqëri ku ekzistonte vetëm prona shtetërore. Atë po dalim tani tek ajo me cilën ju keni pasur të bëni, Rudina, në gjithë këto vite. Mund të na sqaroni që çfarë është planifikuesi i territorit? Është një nga pyetjet që gjithmonë e ngrem midis kolegësh dhe në shkollë, si ti shpjegosh gjyshes se çfarë bën planifikuesi i territorit. Nëse ke arritur t'ia shpjegosh asaj, e ke shumë të qartë. Pastaj është vërtet e vështirë t'i japësh përgjigje. Dua të them që në ndryshim nga arkitekti merret me një dimension shumë më të madh nga pikpamja e shkallës dhe hapësirës. Pra nuk merret me objektin, po merret me tërësinë e territorit dhe jo thjesht atë çka ndërtohet në territor, por me të gjitha marrëdhëniet që lindin midis palëve që jetojnë territorin, midis njerëzve, midis brenda komunitetit. Dhe komuniteti është i përbërë nga interesa të ndryshëm, ku kemi pronarët, kemi zhvilluesit dhe bizneset, kemi komunitetin dhe qytetarët e thjeshtë dhe kemi institucionet publike që përfaqësojnë komunitetin. Të katra këto palë kanë interesat e tyre në procesin e zhvillimit në territor dhe të qytetbërisë ose transformimit të territorit. Dhe në momentin që ne kalojmë në kushtet e pronës private, kjo marrëdhënie, ky ndërveprim bëhet akoma dhe më kompleks. Dhe pikërisht këto përpiqet të zgjidhë planifikimi. Nuk përpiqet të japë zgjidhje të arta dhe perfekte. Atëherë, më konkretisht, fusha juaj e veprimit ka qenë, le të quajmë bërthama, domethënë në Kamës dhe në Selit. Unë kur kam filluar në hapat e mi të parë me Koplanin, kam filluar sigurisht, kam punuar në zonat informale në Kamës dhe në disa periferi të Tiranës, midis cilave dhe Selita. Çfarë ndryshoi tek kjo puna në terren? Njohja e këtij shpërthimi pa kushti, domethënë të shpërthimit të tokës të pronës private. Po, ndryshoi shumë sepse unë mbarova shkollën me idenë që do bëjmë arkitekte e famshme. Si gjithë ata që kanë të njëjtën ëndër kur ndjekin ato lloj studimesh dhe më njëherë mbasi mbarova shkollën, më thon pa mbyllur akoma procesin e diplomimit, madje fillova të punoj në terren me fakte, me situata reale që në shkollë as nuk i kisha hasur në njerëz, as nuk kishin folur për to praktikisht. Më thon me njerëz që kishin ardhur, ishin vendosur në territore bujqësore, kishin ndërtuar shtëpit, pra kishin zgjidhur një problem strehimi për veten e tyre, por ndërkohë nuk kishin infrastruktura publike, asnjë lloj ameniteti publik. Lagjet ishin realisht të pajetueshme, do të thënë problemi i tyre ishte jetësor, ishte bazik, pra nuk është diçka që më mjaftuan njohuritë e shkollës. Fjalimi që mbajtët kur morë çmimi Rudina kishte disa të dhëna vërtet shokuese, jo për atë se çfarë, jo vetëm për në nivel global çfarë po ndodh me qytetet tona, çfarë po ndodh me shfrytëzimin e burimeve natyrore, por edhe për rastin shqiptar dhe unë dua ta përmend këtë, sepse vjen direkt nga përvoja juaj kjo ku thoni që ajo që druhem se nuk jemi të vetëdijshëm, jo mjaftueshëm së paku dhe jo në nivel shoqëror, është se përmes këtij operacioni popullor të urbanizimit kemi fragmentuar dhe reduktuar në 47% tokën bujqësore dhe kemi reduktuar me mbi 25% sipërfaqen pyjore. Kjo pavësie jona për të mbrojtur burimet është përkthyer në përkeqësim ekonomike mbi të gjitha, është faktor për shumë nga tragjeditë natyrore, përmbytjet apo rëshqitjet e tokës, me të cilat Shqipëria përballet rregullisht çdo vit. Ka shumë fakte aty brenda tek ajo që sapo lexuat. Fakti i parë është urbanizimi popullor. Do të thënë mbas 90-s qytetet nuk i kanë bërë më profesionistët, qytetet i kanë bërë njerëzit. Kjo nuk është diçka e gabuar, qytetet duhet i bëjnë njerëzit, por profesionistët dhe institucionet publike nuk kanë arritur të luajnë rolin e durur që gjithë energjitë e njerëzve ta kanalizojnë drejt zhvillimeve të qëndrueshme.
zgjerimi i qyteteve në territor me zonat informale dhe periferike, plus ndërtimet që janë bërë jo si zgjerim qytetesh, po që janë bërë në toka bujësore në zona shumë rurale, ku njerëzit kanë marrë pronën private dhe kanë thënë, tu është prona ime, tani unë do ndërtoj shtëpinë e re për vete, shtëpinë për djalin, për gjeneratat që do vinë me radhë. Kjo ka çuar në fragmentim dhe kjo ka çuar në ato humbje toke bujësore që ne flasim, që së bashku me gjithë reformën e pronësisë dhe kthimit të pronës private tek përdoruesit në bujësi, ka bërë që ne të kemi një nga sistemet bujësore më të fragmentuara sot në botë përsa i përket tokës bujësore. Do të thonë një ferm, një familje fermere ka diku ke 1.5-2 hektar maksimumi tokë bujësore që është shumë e vështirë si përfaqe, që ne të kemi bujësi produse dhe konkuruese në rajon. Pastaj për t'i kthehemi çështjes së pyjeve, është akoma edhe më tragjike do thoja situata. Kemi pasur një rënje të numrit të pyjeve me 10%, 15% në 10 vjeçarin e parë, pastaj rreth 3% në 10 vjeçarin e dytë dhe u rrit përsëri në 10 vjeçarin e tretë, pavarësisht se janë marrë masa ligjore si moratorium e tjerë, që në mendimin tim thjesht kanë rritur koston e transakcionit, në thelb ka vazhduar prerja e pyjeve dhe procesi i shpëllëzimit. Dhe humbja e pyjeve është tragjike, jo thjesht për atë ekosistemin pyjor që do dëmtohet atje, është tragjike për çfarë ndodh ekosistemit urban në pjesët më të ulta të basenit lumor. Domethënë pyjet kryesisht i kemi në zonat e larta. Një nga rolet kryesore që luajnë pyjet është pikërisht që e para të pastrojnë ujin, e pishëm që ne përdorim, dhe e dyta të mbajnë përmes rrënjëve të tyre, të mbajnë ujin në mënyrë që të mos krijohen përmbytjet në zonat më të ulta të baseneve lumore. Duke i prishur zonat pyjore, ne kemi ndërhyrë në këto lloj shërbimesh ekosistemi dhe unë nuk e di, do jetë shumë e vështirë që këto të rikuperohen. Jam me çfarë merret Rudina. Doris, si një arkitekte midis dy epokave, ndesheni me një situatë të re që ka të bëjë me strehimin, me strehimin social, me strehimin e njeriu si një e drejtë, një e drejtë e tij themelore, njerëzore. Çfarë ishte për ju kjo pamje tjetër? Nuk ishte një përqasje lehtë, që të ndryshoje nga një sistem në tjetrin dhe të arrije të orientoheshe në një sistem të ri, qoftë për planifikimin urban, qoftë për projektimin. Dhe unë atëre në fillimet e viteve 90, ndoqa disa kurse specializimi për menaxhim projekti, një nga kurset më të mira që kam ndjekur, për planifikim urban në La Sapienza të Italisë, dhe ishin kurse të cilat mua më hapën një horizont të ri. Edhe Italia në atë kohë përballej me forma të reja të planifikimit dhe në përgjithësi me paradigma të reja në qoftë në planifikim, qoftë edhe në mënyrën se si menaxhoi territori, planifikuesi nuk duhej par më, edhe pse në Itali vazhdonte të ishte ky roli dominant i planifikuesit si personi që ishte përgjegjës për planifikuar qytetin, por ishte duhej ndjekur një përqasje e re e cila duhet vinte nga poshtë. Bëra dhe një studim më pas në vitet 99-2000, nga i cili më rezultonte që programet e financuara deri në atë kohë nga sektori publik nuk ishin arritur të adresonin problemet e personave e individëve më të varfër. Në atë studim, në parathënje të atij studimi, unë kam bërë edhe një lloj po themi reflektimi, çështi varfëri, kur u ndesha unë për herë të parë me varfrin. Kur fillova punë në ministri, atëre për herë të parë u ndesha me varfrin, sepse personat që vinin dhe interesoheshin për problemet e strehimit ishin vërtet individët më të varfër të shoqërisë, për të cilët nuk shihnin asnjë lloj shpresë në tregun privat, jo, por kishin humbur shpresat edhe nga sektori publik që mund të gjenin zgjidhje të problemeve të tyre. Reagimi i parë në raport me individët ka qenë gjithmonë dhënia e shpresës. Nuk është e kotë shpreja që shpresa vdese fundit. Shpresa jo të kota, por shpresa në bazuar në angazhimin tim personal dhe njëkohësisht edhe të strukturave të tjera më pas të ministrisë që ndërmorën edhe nismën për të reformuar politikat e strehimit dhe më pas për të iniciuar programe sociale strehimi, si që ishte programi banesave sociale,
është programi parë i realizuar në Shqipëri dhe njëkohësisht programi për subvencionimin e interesave të kreditive që mund të them që edhe sot është një nga programet më të kërkuara nga të rinjt, nga çiftet e reja dhe në përgjithësi nga ata të cilët nuk gjejnë dot akses në tregun e egër të banesave. Doris, në 2013-ën, 2015-ën, mos gaboj, ju drejtoni entin kombëtar të banesave. Po. Ka qenë një moment kur për shkak të projektit të një vepre të madhe publike së ndërtimi i UNAZ-s së Tiranës, duhet që banorët e Selitës, banorët e komunitetit rom të zhvendoseshin nga banesat e tyre. A ka qenë ky një moment kritik? Ka qenë moment kritik për balja, ashtu siç ka qenë gjithmonë kritike për balja me problematikat dhe kur ato janë ngritur nga grupe që përfaqësojnë interesat e grupeve të caktuara. Nuk ka qenë ky rast i vetëm, ka pasur dhe raste të tjera që janë ndeshur me grupet e interesit, por jo si kundështar i tyre, por si mbështetës i kërkesave të tyre dhe ofrues i mundësive i alternativave, sepse Enti Kombëtar i Banesave nuk ishte institucioni që po nxirrte jashtë këto familje, por unë shkoja atje për t'i dhënë një alternativë strehimi, edhe pse ndoshta nga ata personat, nga familjet e interesuara nuk shihej si një zgjidhje afatgjatë. Megjithatë, kjo shërbeu për mua edhe si një moment për të reflektuar dhe për të propozuar në ndryshimet ligjore parimet e politikave të strehimit. Dhe një nga parimet më të forta sot të politikave të strehimit që është reflektuar në draftin e projekt ligjit që po diskutohet në parlament, është parimi i sigurisë së qëndrimit. Është një nga parimet e Kombeve të Bashkuara për ndalimin e dëbimeve me forcë të banorve, qoftë kur ata banojnë me leje ose pa leje, dhe përcaktimi i procedurave për zhvendosje e familjeve, po mbase kjo është një pjesë që do të doja ta... Pra, së shpeti do të ketë edhe një projekt ligj për strehimin social. Rudina, cili ka qenë momenti kritik përsa i përket presioneve nga pushteti qendror, po edhe ai i vogli, lokal? Që gjithkohës kam punuar me bashkitë për të hartuar plane vendore dhe strategji territori, dhe proceset e konsultimit me njerëz kanë qenë gjëja më normale që ndodhte në proces, po kanë qenë nga, do thoja, momentet më të vështira, sepse përballesh me komunitetin. Dhe ti je vendosur aty si personi që arrin të facilitosh diskutimin mes komunitetit dhe bashkisë, dhe në të njëjtën kohë si personi që supozohet të balancosh interesat e palëve. Dhe kjo është realisht e vështirë. Momente të tjera të vështira i kam pasur gjatë periudhës së hartimit të ligjit planifikimit. Do të thonë, unë jam marrë me reformën që nga 2010-a deri në 2015-ën, kam punuar me institucionet. Ndërkohë që një moment që mua në tërë karrierën time të drejtanishme më ka ngelur në mendje është në 2007-ën, kam pasur fatin, do thoja, që të moderoja një tryezë midis presidentit aso kohe, Bamir Topi, zoti Bamir Topi, ish kryetari Bashkisë Tiranës, në atë kohë ishte zoti Edi Rama, kryeministri sot, dhe ish kryeministrit në atë kohë që ishte zoti Sali Berisha. Dhe tryeza kishte edhe shumë të ftuar antarë të qeverisë, kishte të bënte me procesin e vizionimit të Tiranës. Në atë kohë ishte 2007, hartoi plani i Tiranës, një nga planet gjithashtu shumë përfolura të Tiranës. Dhe këto tre palë nuk po uleshin në tryezë për çështje shumë çështje të tjera të rëndësishme, por vendosën të ulen në tryezë për çështje planifikimi. Dhe padyshim, nga një anë u ndjeva e vlerësuar, sepse më zgjodhën si person teknik dhe të paanshëm. Nga ana tjetër, pikërisht kriteret e përzgjedhjes më bën punën shumë më të vështirë, sepse duhet të ruaja këtë lloj balance paanshmërie, si të thuash, dhe depolitizimi ose mos politizimi, të themi, të diskutimit në atë tryezë. Çfarë natyre ju ka dhënë atyre qyteteve të vogla që dikur i konsideronin periferi? Çfarë natyre ju ka dhënë legalizimi i informales? Atëherë, qytetet periferike, ato që ndodhen në zona malore, për fat keq janë qytete ende në depresion, nuk është se kanë përfituar, në thonjza, nga informaliteti, sepse nuk janë rritur, janë... Po flasim për qytete satelitet të Tiranës. Po, këto satelitet të Tiranës
Tu kemi një situatë shumë interesante, deri në një farmasi ka pasur një, do më thënë, deri në një moment kemi pasur zhvillim, do thoja, sepse është krijuar një lloj ekonomie aglomerimi që quhet. Do më thënë, rritet numri i njerëzve, rritet, dhe kjo vetvetiu janë njerëz që punojnë më shumë, sjellin më shumë të ardhurë, dhe kemi një lloj rritje ekonomike. Mirë, po në momentin që kjo nuk është shoqëruar me politikat e duhura që nga ekonomia e thjeshtë e aglomerimit ne të kalojmë në një ekonomi të orientuar të rajonit, atëherë kjo rritje ekonomike fillon dhe bie. Kështu që këto zonat tona informale, deri diku i kanë sjell zhvillim qendrës urbane, por në të njëjtën kohë i kanë marrë burime dhe i kanë sjell dhe probleme sociale. Nuk është faji i tyre, është të themi se nuk duhet përdor fjalën faj, por është rezultat i mos pasjes së politikave të duhura që të mund të koordinonin qendrën me periferinë. Cilat janë ato gabimet më të rënda që i ka ndodhur hapësirës urbane të Tiranës? Më vjen keq që po fokusohemi vetëm te Tirana, po edhe këtu ndërhyrja politika ka qenë shumë agresive. Kam bërë një të tretën e popullsisë së Shqipërisë, kështu që duhet të fokusohemi. Ka dëmtuar zemrën historike dhe ka dëmtuar jo thjesht zemrën historike në kuptimin e qendrës, por memorien historike të qytetit. Dhe për mua si banuese, si një njeri e dashuruar mbas qytetit ku kam lindur, ku jam rritur, por edhe si arkitekte, për mua është një nga krimet më të mëdha që është bërë me qytetin. Hyrja e fundit ka qenë sheshi Skënderbej. A ka ndryshuar natyrën e qendrës ky sheshi? Padyshim që po. Ka rikonceptuar qendrën dhe në një farë mënyrë ka zbehur atë veçantin që ka pasur qendra e Tiranës, një qendër lineare që fillonte me universitetin dhe mbaronte tek stacioni i trenit, që mund të jetë ndoshta nga gjërat më të veçanta të qytetit të Tiranës. Në rastin e qendrës, për të mos folur dhe për problemin e jashtëzakonshëm që ka shkaktuar në trafik dhe nuk është çështë thjesht se si impakton jetën tonë atë përditshme, por është gjithë koncepti i lëvizshmërisë në Tiranë është transformuar. Unë do përmendja disa gabime. Gabimi i parë për mua ka qenë koncepti i vijës verdh në Tiranë. U vu me idenë që të pengonte përhapjen jashtë vijës verdh, pra që zhvillimi të ndodhte brenda zonës urbane dhe mos përhapej në territorin bujqësor. Në fakt nuk arriti të ruaj rolin e vet dhe kjo njihet edhe në botë, fakti që vendosja e këtyre lloj kufijve urbane në një qytet që është në zhvillim dhe ku ne nuk arrim dot të parashikojmë se si do të jetë ky zhvillim, është një zgjidhje e gabuar sepse është spekulative. Në lidhje me tregun e tokës, pra çmimi i tokës në anën e djathtë të vijës së verdhë ishte një lloj si në qendër dhe çmimi në anën e majtë të vijës së verdhë, po të shikojmë unazën e madhe ke zona Kesharit, ishte më njëherë shumë i ulët dhe duke ulur në këtë mënyrë edhe kostot në ndërtim. Kjo bënte që pronarët dhe autoritetet deri diku të spekulonin në procesin e zhvillimit të qytetit. Problemi i dytë që unë do ngrija është fakti që ne kemi zhvilluar në bazë parcele dhe jo në bazë zone në Tiranë dhe në Shqipërinë përgjithësi. Që do të thotë, çdo pronar ka zhvilluar parcelën e vet, mundësisht në maksimumin e saj, pa marrë fare në konsiderat faktin që duhen dhe hapësira publike. Do thoni ju pse duhet ta marr në konsiderat pronari këtë gjë? Sigurisht që jo, këtë duhet ta marr në konsiderat bashkia dhe të sillte bashkë pronarët në grupe, ku ata të zhvillonin së bashku dhe të kompensonin brënda një pjesë të territorit edhe interesat e atyre pronarëve në tokën e cilve do ndërtoja hapësira publike. Është mënyra si funksionon në gjithë botën e nuk e kemi pasur. Dhe problemi i tretë që do ngrija është fakti që ne ende nuk kemi një vizion real për zhvillimin e këtij territori, që është jo vetëm qendra e vendit, por është një rajon i tërë metropolitan. Për hir të vërtetës. Dhe pavarësisht se flitet shumë për policentrizmin e mënyrës së zhvillimit të qytetit të Tiranës, përsëri ne shohim që investimet kryhen vetëm brenda qendrës ekzistuese të Tiranës, pa krijuar mundësinë e krijimit të qendrave të reja për zhvillimin e qyteteve, e cila do të lehtësonte mjaft edhe atë problem që ngriti dhe Rudina, çështjen e trafikut, mënyrën se si do të menaxhoheshin dhe shpërndarjen në përgjithësi të funksioneve të qytetit, edhe në funksion të zonave më periferike të qytetit të Tiranës. Dua një opinion dhe një qëndrim të qartë tuaj personal për çështjen e teatrit kombëtar. Për teatrin kombëtar kam do të thoja tre gjëra. Mund të vazhdoj apo jo? Po. Okej. Pikë së pari, mendoj që është një situatë që ndodh rëndom në Shqipëri që menaxhohet në emergjencë.
Pra prap kemi një zgjidhje gjëje në emergjencë, një ku planifikimi dhe profesionistët përdoren si alibi për çështje që ne nuk e dimë. E dyta është fakti që kemi një problem ligjor dhe për mua kjo është shumë e rëndësishme. Domethënë ajo zonë ka pasur status. Po. Në vitin 2000 e mori statusin, në një kohë shumë të shkurtër statusi i hiqet. Është e vërtetë që ligjet ndryshojnë ndoshta edhe ditë për ditë. Por asnjëherë nuk ka qenë monument kulture. Jo, por megjithatë mori status dhe në momentin që ti e merr këtë status, ti e merr mbi bazën e një analize të disa kritereve. I bie që ose ta kemi bërë gabim atë analizën atëherë, ose që në Shqipëri këto nismat ligjore tona janë shumë afatshkurtra dhe për mua konceptualisht kjo është problematike, sepse indukton të shoqëria idenë që ligji nuk qënë ka kaq i fortë. Ai që na ndihmon që ne të rregullojmë jetën dhe marrëdhëniet mes nesh, në fakt qënë ka shumë i dobët dhe mund ta çbëjmë sa herë të duam. Dhe problemi i tretë pastaj është mungesa e transparencës dhe komunikimit. Ne sa nuk... këtu duhet fillonte. Po, ne nuk e dim faktikisht se kush po krijon vlerë në atë zonë dhe kush po fiton vlerë. Është teatri që po krijon vlerë për privatin apo është privati që po krijon vlerë për publikun? Nuk e dim këtë gjë sepse është një analizë që nuk është bërë, të paktën jo publike. Nuk është bërë një analizë kosto-përfitimesh ku të futen palët publike dhe private, të dalë çfarë kostosh dhe çfarë përfitime ka për secilën palë dhe të jenë njerëzit dhe jo thjesht grupe të vogla dhe të ngushta ata që marrin vendimin. Dhe pse them të jenë njerëzit, e them për arsye sepse është pasuri kombëtare. Mm-hmm. Është vlerë kombëtare. Doris, ju do doni që zëri juaj të, si thua, të përfaqësohej në vendimarrjen për atë objekt? Flasi qytetare, flasi si arkitekte, si profesioniste. Unë do të kërkoja në... Pak a shumë atë që tha edhe Rudina, më shumë për një objekt kaq të rëndësishëm, minimalisht do të bëj një konkurs i hapur. Flas përveç atyre që u than për gjithë procesin, për mënyrën se si është menaxhuar dhe mënyrën se si do të realizohet, ajo që unë do të theksoja mbi këto do të ishte edhe nevoja e domosdoshme për ta hapur lojën dhe jo për të identifikuar se kush do të bëjë çfarë. Pra të jetë një konkurs i hapur që të vinë propozimet e sa më shumë projektuesve. Dhe sigurisht që mendoj se çdo individ do që zëri i tij të dëgjohet. Nëse mund të shtoj diçka kësaj që tha Doris, nga një anë është konkursi për idenë dhe për projektin, nga ana tjetër do të ishte i hapur procesi i përzgjedhjes së zhvilluesve privat. Se ndonjëherë tingëllojmë sikur e kemi gjithë problemin me privatët, absolutisht jo, sepse dihet që kapitali privat ndikon jashtëzakonisht shumë në zhvillimin e qyteteve. Çështja është që duhet jo loja të jetë mbyllur me një palë private vetëm, po duhet të ftohen shumë, mundësisht të kalojnë në ankant, kush jep vlerën më të lartë për zhvillimin privat, që i krijon vlerë publikut, dhe në këtë mënyrë të bëhet përzgjedhja. Kështu funksionon në gjithë botën. Nuk mund të jenë marrëdhënie të mbylluara dhe negociata një më një, kokë më kokë. Do doni një ndërtesë moderne apo ashtu siç ka qenë? Me atë arkitekturë të butë, elegante, fine që ka pasur. Dhe rindërtimi i saj ashtu siç ka qenë. Për mua vlera historike duhet të ruajtur. Për aq sa vlen gjykimi personal i imi dhe unë do të preferoja që të ruheshin ato përmasa dhe dimensione në atë zonë. Zona është e ngarkuar me stile, me ndërtime. No. Dhe një ndërtim masiv dhe një ndërtim masiv i atyre përmasave mendoj që e rëndon peisazhin urban të asaj zone. E di që drita në qytet është diçka e cila nuk mund të matet. Megjithatë, ndërtesat e larta, gjithë kjo masë betoni, sa ja kanë hequr dritën qyteteve tona, Tiranës në veçanti? Dhe sa është shtuar ajo kia e betonit. Ka hequr edhe cilësinë e ajrit dhe ka rritur shumë edhe ato që quhet rrjedhja ujërave urbane, të cilat nuk i thith më toka, po vërshojnë në përsi përfaqe dhe pasaj kryojnë ato përmbytjet nga shira një orëshe vetëm, që ne i përjetojmë të pak të njëherë në vit tani më dhe në qytetin e Tiranës. Që betoni ka sjellë shumë dëmje nga kjo pikpamje. Ajo që unë do thoja është shpeshherë bëhet pyetja, a duhet të ndërtojmë në lartësi apo jo, apo nuk duhet, apo duhet të hapemi, domethënë. Dhe unë gjithmonë kam të përgjigjen që kjo nuk është pyetja e duhur, sepse ne problemi nuk e kemi nga lartësia e objektit, ne problemin e kemi nga fakti që s'kemi hapësirë publike që t'i përgjigjet lartësisë e objektit. Pra, pyetja që ne si qytetar duhet ngrenë, po edhe si profesionist është, apo i marrim të gjitha amenitetet publike që ne na nevojitet,
parkun, lulishtën, rrugën e gjëra që sa duhet, trotuarin aq sa duhet. Jo që unë të kem pemën këtu dhe trotuari një metër dhe unë hecim mbi gropën e pemës, domethënë ose përplasem me ndriçuesin. Domethënë janë absurde, i kemi situata të përditshme në Tiranë këto. Kështu që nuk më shqetësojnë fare katet, sado lart të shkojnë, në qoftë se unë ato katet të larta aty i kam të shtrira në hapësirë publike në territor. Po, dhe sigurisht më mbrohet edhe pasuria natyrore. Për mua ajo që është e rëndësishme dhe thelbësore në projektim është si të projektosh për individin, për qytetarin, për atë që do të shfrytëzoj mjediset dhe për atë që lëviz çdo ditë pavarësisht me automjet, me biçikletë apo në këmbë, qyteti duhet të jetë i projektuar për qytetarin. Dhe jo në funksion të kullave, por në funksion të qytetarit. Në qoftë se ndërtohen kullat të cilat planifikojnë të gjitha hapësirat e nevojshme dhe vënë në qendër të vëmendjes individin, për mua nuk ka kulla nuk ka asnjë problem. Qyteti i jetueshëm, kjo duhet të jetë motoja në një fjalë. Unë ju falenderoj shumë për kontributin në një mënyrë apo në një tjetër, qoftë me ligje, qoftë me projekte konkrete. Faleminderit. Ju urojmë gjithëve natë mirë.